tash i me kitë rast, që ja kërjua spaku dhe po ban buja si kur, a i spaku do të rivendosin drejtësi në Shqipni, i bajmë thirje me kitë rast, të marin atë dosje në pragorin e Vlonës, tash shqyrtojnë, mos në alan tash 16 vjetë dveshën zi familjet e 30 familjet tragedisë në janarit, edhe në zbardhin, në kërkojmë vetëm zbardhje drejtësis, kërkojmë gjama tepër, aty janë shkru me gjitha zezë ambit bardhë, edhe është e vërtetua me gjithë shka. Ne me kitë rast, bajmë akt padi, publike, ta marrin vesh gjithë, akt padi, se nuk mund po merëna me këto procese gjyqësore, se kena fik familje tona me këto procese gjyqësore. Bajmë akt padi, publike, se ta arrestohen, shefi i krimeve të Shkodër, jasaj kohës, si ishë Bardhyr Roka, me disa oficer Shkodër, si ata e organizuen trafikimin e qenive të njerëzore, bashkë me oficer të Evlonë, si i pritën atje, dhe e ban atë tragedi, edhe të arrestohen edhe përfaqësuesit cilët kishin për detyrë të bajnë operacionin e kërkim shpëtimit, si që janë Bajram Ibra, Klum Qazimi, ai drejtori i Marins, Kuadrecela, ata ishin të ngarku me ligjë për të bajnë operacionin e kërkim shpëtimit të cilët nuk e banë kur. Bashkë me ministrat e asaj kohë, si që janë Ingrid Toska dhe Pandeli Majko. Sot është për kujtëmorja e 28 kufomat Shkodrës, 8 zhdukun. Me përkujtu edhe herë mas 16 vjetëve, të cilën nuk u zbardh kjo çështje kur, duke pas faktet gjalla, dhe inshallah spaku për në zbardh këtë çështje, sepse këtu ka pas edhe gjykata e përgjoria konflikt interesi, dhe nuk janë pyetur anija italiane si i ka gjetë dhe sa ka gjetë dhe sa erdhen mangut 4 orë në luftë në anijen me anijen italiane shqiptare dhe i quen në sazon, atje medjet thanë 5 kufoma u zhduken, kështu që ata ishin të vram, gjitha ata që ishin vram me plumb pushket i zhduken, edhe 3 kufoma janë gjetë në leqje dhe ne nuk i kemi marrë ala i përgjigjet tjilë. Mua më kohëm djali 25 vjeqë, kërshnik bjeshka, dënë zotë i shala dikur kësat mi gjenjë.